Ndryshimet në ligjin për artin dhe kulturën janë komentuar edhe nga përfaqësues të botës së artit. Regjizori mirënjohur Sajmir Kumbaro është shprehur për mikrofonin e Channel One se gjithmonë funksioni i qendrës kombëtare të artit dhe kulturës ka qenë një pikpyetje e madhe dhe shkrirja e saj pranë Ministrisë së Kulturës është një ndryshim pozitiv. Për kohësh kam bërë pyetjen çfarë funksioni kishte ky institucion pranë Ministrisë së Kulturës, Rinisë, Sporteve, Turizmit, sepse ishte një ministri me shumë kunguj. Mendoj se tani që është kondensuar Ministria e Kulturës vetëm në një objekt, siç është Ministria e Kulturës, kjo shkrirje i ka bërë mirë në mënyrë që janë gjërat përqendruar. Qofse unë dua të bëj një projekt, a di se ku do të drejtohem. Domethënë nuk është gjë alloka. Mendoj që është një zgjidhje në favor të kulturës. Ndërsa për vendimin e ndryshimit të emërimit të Teatrit Kombëtar të Komedisë në Teatrin Eksperimental Kujtim Spa i Vogli, regjizori Kumbaro shprehet skeptik. Nuk më duket shumë i arsyeshëm, për arsye se teatr eksperimental do të thotë që çdo njeri, gjë i ri, vit të eksperimentojë. Ne kemi nevojë për edhe një herë për spektakle që të kenë taban kombëtar, të kenë mbështetje kombëtare. Vetë fjala kombëtar domethënë ka një suport më të madh se sa një eksperiment. Jenë bërë këto teatr eksperimental për në kone e diktaturës. Me një teatr kombëtar, pesha dhe rëndësia është më e madhe për një krijues, regjizor, aktor të ri, cili do të debutojë në skenën teatrore. Pak ditë më parë, ministra e Kulturës Mirela Kumbaro shpjegoi në një konferencë për shtyp ndryshimet mbi ligjin për artin dhe kulturën, të miratuara nga Këshilli i Ministrave. Si rezultat, të gjitha kompetencat e Qendrës Kombëtare të Artit dhe Kulturës, të krijuar në vitin 2012, i kaluan Ministrisë së Kulturës si pasojë e keq menaxhimit të fondeve publike nga kjo qendër.